Në takimin periodik me gazetarët, numri 2 i shtetit shqiptar nuk i kursiu më rrit për kreun e shtetit. Lindita Nikolla u pyet mbi dekretet e një pasnjëshme që presidenti Ilir Meta ka kthyer për rishqyrtim në kuvend. Ndërsa i përket faktit që presidenti i Republikës kthen buxhetin edhe ligjin për bashkëqeverisjen, tashmë u kthyen fakt në një normë për fat keq që presidenti kthen ligjet rëndësishme. Parlamentu përfshin në debate në 109 vjetorin e pavarësisë, pasi deputeti Bujar Çela përshëndeti kolegët e tij me foton e ish diktatorit Enver Hoxha. Besoj që nuk ka njeri në këtë sallë që kërkon të revokoj figurën Enver Hoxhës, pavarësisht se si dhe unë nuk i hyj fare shpjegimeve se si ndodhi, është e papranueshme që një deputet në Kuvendin e Shqipërisë të përdorë të tila situata në një ditë feste si që ishte ajo e Damun. Sa i takon ndryshimit të kushtetutës dhe zjatës së afatit organeve të vetingut, kryeparlamentarja Nikolla deklaroi se pas administrimit të opinionit të Komisionit të Venecias, çështja do të kalojë për votim në seancë plenare.